Dita e bicikletës bëri bashk në Shkodër të apasionuarit pas këtij mjeti, ku aktivitetit ju bashkuan edhe miq nga Ulqini. Të vegjëlet të rritur morën pjesë në udhëtimin nga ura e vjetër e Bunës drejt njësisë administrative Dajç. Mesazhi në këtë ditë është për një mjedis më të pastër, më shumë siguri në rrugë dhe shëndet më të mirë. I shërben edhe zhvillimit të turizmit, pasi turet me bicikleta sot janë një trend i njohur në botë për përdorimin e bicikletës. Ajo që shprehin si shqetësim përdoruesit e bicikletës janë zaptimet e korsive dhe mungesa e ndërhyrjes për të përmirësuar infrastrukturën nga ana e bashkisë. Bicikletës ta promovojmë edhe bukuritë natyrore dhe mundësitë atraksionet turistike që Shkodra të ofron. Do të thotë ka ardhur momenti që kemi më shumë investime në rrugën e sigurisë së jetës, qoftë nga pjesa e qytetarëve, qoftë edhe nga pjesa e institucioneve. Dom Gabriel Grabanica, klerik shqiptar i Ulqinit, i është bashkuar kësaj dite, duke vendosur ardhjen me bicikletë prej qytetit bregdetar drejt Shkodrës. Shkodra ka një traditë. Bicikleta shpresoj që edhe Ulqini, si qytet i afër i Shkodrës, ta emitoj, edhe një ditë shpallat atje një ditë me bicikleta. Për këtë arsye edhe kam ardhur. Edhe pse Shkodra njihet si qyteti bicikletave, ajo vuan mungesën e një infrastrukture të përshtatshme për të lëvizur me këtë mjetë.